sa film nga Kosova, nga Shqipëria dhe vendet tjera të rajonit, të nderuar përfaqësues të mediave, të dashur miq. Me lënien e fillim të rëndësishme të secilës ekonomi, ajo është sektorit real. Është rëndësishme të cilët kanë me vërtet pozita të forta në tret, mirë po kanë edhe një vizion të qartë për të ardhmen e biznesit shqiptar në Maqedoni. Realizujem promesërimi së tatimeve në Republikën e Maqedonisë së tatimeve të okenit të ullë, që konsideroj që është në faktë investishëm për biznesin të Republikën e Maqedonisë. Sot ne flasim për 100 kompani shqiptare. Sot ne flasim për 100 kompani që janë në pronësi apo drejtohen nga shqiptare.